Përshëndetje të dashur dëgjues, ja ku takuam edhe sot në programin Rruga me doktor Michael Youssef. Ju kujtoj të gjithëve se jemi në serinë e mesazheve 10 urdhërimet. Në serinë e mesazheve mbi 10 urdhërimet, deri tani kemi folur për rëndësinë e zbatimit të këtyre urdhërimeve në jetën tonë. Po kështu kemi shqyrtuar një nga një 8 prej tyre, që nga i pari që ishte nuk do të keni asnjë perëndi tjetër përveç meje, për të vazhduar me adhurimin e Perëndisë në mënyrën e duhur, me ndalimin e keqpërdorimit të emrit Perëndis, me respektimin e prindërve, shenjtrimin e ditës së Shabatit, me vrasjen, tradhtim bashkëtorë, për të mbritur sot tek urdhërimi 8 që flet për vjedhjen. Ky urdhërim kundër vjedhjes, përveç se për vjedhjen e gjërave materiale, ka të bëjë dhe me mosdhënien e të dhjetës dhe ofertës që quhet vjedhje ndaj Perëndisë. Për më tepër ju ftoj ta ndjeki me vëmendje doktor Youssef. Dëgjim të këndshëm. Hello, listening friends. Përshëndetje të dashur dëgjues. We are thrilled that you have tuned in again today. Jemi të emocionuar që po na ndiqni sërish sot. And I want to begin by talking about something that is not very pleasant. Dhe duhet ta nis duke folur për diçka që nuk është fort e kënaqshme, But it is very important to deal with. por është shumë e rëndësishme të merremi me të. Dishonesty is a problem to a lot of people. Pandershmëria është një problem për shumë njerëz. Yet the sad part is that many people don't think that dishonesty is a sin. Sidoqoftë, pjesa më dëshpëruese është se shumë njerëz nuk mendojnë se pandershmëria është mëkat. Let's take, for example, the worker who leaves work early Le të marrim për shembull punëtorin që e lë punën herët, or spends his day talking to friends and not working, apo e kalon ditën e tij duke folur me miqt dhe jo duke punuar, or the shopkeeper who puts his finger on the scale to cheat the customer of a few extra grams, apo dyqanciun që vendos gishtin në peshore për t'ia hedhur klientit për t'i dhënë disa gram më pak, or the student who cheats on his exams, ose studentit që mashtron në provimet e tij, or the merchant who overcharges the customer. ose dyqanciu që i rrit çmimin klientit. All these people probably don't see themselves as thieves. Gjithë këta njerëz me sa duket nuk e shikojnë veten si hajdut. They say, I have never robbed a bank. Ata thonë, nuk kam vjedhur kurrë një bank, I have never stolen an automobile. nuk kam vjedhur kurrë një makinë. Most people think that the eighth commandment applies only to big robberies. Shumica e njerëzve mendojnë se urdhërimi i 8 zbatohet vetëm për vjedhjet e mëdha. They think that when God said, do not steal, it applies only to burglars and thieves. Ata mendojnë se kur Perëndia tha mos vjedh, zbatohej vetëm për vjedhësit dhe hajdutët. But the original word for stealing, ganaf, is an all-encompassing word. Por fjala origjinale për vjedhjen, ganaf, është një fjalë gjithëpërfshirëse. It means everything from larceny to taking the company's pen. Nënkupton gjithçka nga vjedhja deri tek marrja e styrolapsit të shokut. In other words, the biblical definition of stealing is this: Me fjalë të tjera, përkufizimi biblik i vjedhjes është ky: the taking of anything that does not belong to you regardless of its value. marrja e çdo gjëje që nuk ju përket, pavarësisht nga vlera e saj. Yet a large percentage of people would claim that they have never broken the eighth commandment. Sidoqoftë, një përqindje e madhe njerëzish do të pohonin se nuk kanë thyer kurrë urdhërimin e 8. Yet not tithing your income is also stealing from God. Sidoqoftë, të mos hiqni më një anë të dhjetën e të ardhurave është gjithashtu vjedhje nga Perëndia. If you have a Bible, please turn with me to Malachi chapter 3 Nëse keni një Bibël, ju lutem shkojmë së bashku tek Malakia kapitulli 3 and begin with us from verse 6. dhe filloni me ne nga vargu 6. Unë jam Zoti, nuk ndryshoj. Prandaj ju, o bijtë të Jakobit, nuk jeni konsumuar, që në ditët e etërve tuaj ju jeni larguar nga statutet e mia dhe nuk I keni respektuar. Ktheuni tek unë dhe unë do të kthehem tek ju, thot Zoti I ushtrive. Por ju thoni, si duhet të kthehemi? Një njeri do të vjedh Perëndin? Megjithatë, ju më vjedhni dhe pastaj thoni, çfarë të kemi vjedhur? Të dhjetën dhe ofertat. Mallkimi ju ka qelluar sepse më vjedhni. Po, mbar kombi. Sillni gjithë të dhjetat në shtëpinë e thesarit që të ketë ushqim në shtëpinë time, dhe pastaj më vini në provë për këtë gjë, thot Zoti I ushtrive. Nëse unë nuk do t'i hap pragjet e qiellit dhe nuk do të derdh mbi ju aq shumë bekim, sa nuk do të keni vend të mjaftueshëm ku ta shtini. Now there are some people
who misunderstand Malachi chapter 3. Tani, ka disa njerëz që keq kuptojnë Malekian kapitulli 3. They think that it means that God is a salesman who is trying to sell you a get-rich-quick scheme. Ata mendojnë se do të thotë që Perëndia është një shitës që po përpiqet t'ju shes një skem për t'u pasuruar shpejt. The people in Malachi's day were thinking the same thing. Njerëzit në kohën e Malakies po mendonin të njëjtën gjë. You see, human nature is never changed. E shikoni, natyra njerëzore nuk ndryshon kurrë. They were accusing God of unfaithfulness. Ata po akuzonin Perëndin për jo besnikëri. They were accusing God of not prospering them enough. Ata po akuzonin Perëndin se nuk po I begatonte mjaftueshëm. And that is why verse 6 is the foundational stone of this passage. Dhe ja pse vargu 6 është guri I themelit të këtij pasazhi. This passage is not really about money, it's about God. Ky pasazh nuk është në të vërtetë për parat, është për Perëndin. Verse 6 says, I, the Lord, do not change. Vargu 6 thotë, unë jam Zoti, nuk ndryshoj. What does it mean that God does not change? Çfarë do të thotë që Perëndia nuk ndryshon? It means that God cannot get better because he is perfect. Do të thotë se Perëndia nuk mund të përmirësohet sepse ai është I përkryer. He cannot get worse because he is God and he is perfect. Ai nuk mund të përkeqësohet se ai është Perëndi dhe është I përkryer. And so God is saying, I never change, but you do. Dhe kështu Perëndia po thotë, unë nuk ndryshoj kurrë, por ju po. In fact, God goes on to ask them to be changed back and to do the right thing. Në fakt, Perëndia vazhdon t'ju kërkojë atyre të ndryshojnë sërish dhe të bëjnë gjën e duhur. What God is looking for is a changed heart. Perëndia po kërkon për një zemër të ndryshuar. God is looking for people to change their own attitudes toward him. Perëndia po kërkon që njerëzit të ndryshojnë sjelljet e tyre karshi Tij. Not only that they stop accusing him of unfaithfulness, Jo vetëm që të pushojnë se akuzuari atë për jo besnikëri, but he wants them to realize that they are robbing God. por ai dëshiron që ata të kuptojnë se po vjedhin Perëndin. He wants them to realize that as long as they are robbing God, they are thieves. Ai dëshiron që ata të kuptojnë se për sa kohë që po vjedhin Perëndin, ata janë hajdut. And as long as they are thieves, they will not be blessed. Dhe për sa kohë që janë hajdut, ata nuk do të bekohen. And that's what God is saying to them. Dhe ja se çfarë po u thot Perëndia atyre. He is saying, until your hearts are changed and you stop robbing me, you will not be blessed. Ai po thot, ju nuk do të bekoheni, derisa zemrat tuaja të ndryshohen dhe të ndaloni së më vjedhuri mua. And the problem with those people is the same problem of our day and every day. Dhe problemi me ata njerëz është I njëjti problemi kohëve tona dhe I çdo kohe. It is a problem with many believers today. Është një problem me shumë besimtarë sot. Times have changed, but people have not. Kohrat kanë ndryshuar, por njerëzit jo. The reason people rob God and don't tithe and give offering to the work of the gospel Arsyeja pse njerëzit vidhnin Perëndin dhe nuk jepnin të dhjetën, nuk jepin ofertën për punën e ungjillit. the reason they do not give the money back that belongs to God Arsyeja pse ata nuk I kthejnë paratë që I përkasin Perëndis, is because they do not trust God to provide for their needs. është për shkak se ata nuk besojnë se Perëndia do të sigurojë për nevojat e tyre. They do not tithe because they do not trust God to meet their needs in the present nor in the future. Ata nuk japin të dhjetën sepse nuk besojnë se Perëndia do të plotësojë nevojat e tyre në të tashmen e as në të ardhmen. God's concept of his people giving back to him is as follows. Koncepti I Perëndis për njerëzit e Tij që I japin atij është I tillë. Imagine a silo full of grain, Imagjinoni një depo plot me drithë. and every time you turn the faucet and you give the first bucket to God, Dhe sa herë që hapni rubinetin dhe I jepni Perëndis kofën e parë, God keeps on filling it from the top. Perëndia vazhdon ta mbush nga e para. And when he has met all of your needs, there is always more left over. Dhe kur ai ka plotësuar gjithë nevojat tuaja, tepron gjithmonë akoma më shumë. Some of you are not experiencing God's blessings right now. Disa nga ju nuk po përjetojnë bekimet e Perëndis këtë çast. Do you know why? A e dini pse? Because you are keeping the money that belongs to God. Sepse ju po mbani paratë që I takojnë Perëndis. Here's what God is saying. Ja se çfarë po thot Perëndia. He is saying the problem is not the problem of money. Ai po thot se problemi nuk është I parave, It is the problem of the heart. është problemi I zemrës. That really is the problem. Në të vërtetë ky është problemi. And it is manifesting itself in the tithe and offering. Dhe po manifestohet në të dhjetën dhe ofertën.
If you are robbing God, there is a problem with your heart. Nëse po vidhni Perëndin, ka një problem në zemrën tuaj. You are not trusting God. Ju nuk po e besoni Perëndin. But think with me for a minute. Por mendoni me mua për një çast. If you trust God with your soul, will you not trust Him with your money? Nëse besoni Perëndin me shpirtin tuaj, a nuk do t'i besoni atij me paratë tuaja? The 8th commandment is all about trusting God. Urdhërimi i 8 flet vetëm për besimin e Perëndisë. The 8th commandment is all about stewardship. Urdhërimi i 8 flet vetëm për administrimin. The 8th commandment is all about being good stewards of all that God has put in your hands. Urdhërimi i 8 flet për të qenit administrues të mirë të gjithçkaje që Perëndia ka vendosur në duart tuaja. Good stewards are never greedy. Administruesit e Perëndisë nuk janë kurrë lakmitar. The basic essence of greed is desiring something that doesn't belong to you. Thelbi i lakmisë është të dëshirosh diçka që nuk të përket. The very essence of greed is desiring something for nothing. Thelbi i lakmisë është të dëshirosh diçka për asgjë. The very essence of greed is desiring something that you are not willing to work for. Thelbi i lakmisë është të dëshirosh diçka për të cilën nuk je i gatshëm të punosh për ta fituar. And that is why the good steward is not greedy. Dhe jap se administruesi i mirë nuk është lakmitar. A good steward is not wasteful. Një administrues i mirë nuk shpërdoron. A good steward does not squander God's resources. Një administrues i mirë nuk shpërdoron burimet e Perëndisë. They do not spend it all on themselves and then they say, we don't have enough. Ata nuk harxojnë gjithçka për veten dhe pastaj thonë, ne nuk kemi mjaftueshëm. Not returning to God what belongs to God is not only bad stewardship. Të mos i kthesh Perëndisë atë që i takon, nuk është vetëm administrim i keq. The Bible calls it stealing from God. Bibla e quan atë vjedhje nga Perëndia. There is something else about good stewards. Ka diçka tjetër për administruesit e mirë. Good stewards work hard. Administruesit e mirë punojnë shumë. If the boss expects you to work 40 hours, you put in 50 hours. Nëse shefi pret të punoni 40 orë, ju i jepni 50. That's a good steward. Ky është një administrues i mirë. So in Malachi chapter 3, what God is saying is this. Pra, tek Malekia, kapitulli 3, Perëndia po thot këtë. He is saying, I am the changeless God. Ai po thot, unë jam Perëndia i pandryshueshëm. And I'm asking you to change. Dhe po ju kërkoj të ndryshoni. I want you to change your heart toward me. Dhe dëshiroj të ndryshoni zemrën tuaj karshi meje. I want you to change your heart toward the possessions that I have placed in your hands. Dëshiroj të ndryshoni zemrën tuaj karshi zotërimeve që kam vendosur në duart tuaja. I want you to change your attitude from that of an owner to that of a steward and a manager. Dëshiroj që të ndryshoni zemrën tuaj nga ajo e një zotëruesi në atë të një administruesi dhe menaxheri. I am asking you to change your attitude of distrust in me and my faithfulness to that of trust, commitment and surrender. Po ju kërkoj të ndryshoni sjelljen tuaj të mosbesimit tek unë dhe tek besnikëria ime në atë të besimit, përkushtimit dhe dorëzimit. Change your attitude and then see what God can do. Ndryshoni sjelljen tuaj dhe pastaj shikoni se çfarë mund bëj Perëndia. Change your heart from fear of the future to trusting in God's provision and see if God is not worthy of your trust. Ndryshoni zemrën tuaj nga frika e së ardhmes në besimin në sigurimin e Perëndisë dhe shikoni nëse Perëndia nuk është i denjë për besimin tuaj. Change your heart from wanting to accumulate to wanting to distribute and see what God will do for you. Ndryshoni zemrën tuaj nga dëshira për të grumbulluar në dëshirën për të shpërndar dhe shikoni se çfarë do të bëjë Perëndia për ju. That's what God meant. Ja se çfarë po thot Perëndia. Begin to see God for who He is. Fillo ta shikosh Perëndin për atë që është. The God who loves you. Perëndia që ju do. The God who's concerned for every detail in your life. Perëndia që është i shqetësuar për çdo detaj në jetën tuaj. The God who wants to bless you and longs to bless you. Perëndia që dëshiron shumë t'ju bekojë. The God who desires good for you. Perëndia që dëshiron të mirën për ju. He is saying, I want you to change your heart. Ai po thot, dua që të ndryshosh zemrën tënde. I want you to change your attitude. Dua që të ndryshosh sjelljen tënde. I want you to trust me. Dua që të më besosh. That's what God is saying. Ja se çfarë po thot Perëndia. God was deeply angered by his people's distrust of him. Perëndia ishte shumë i inatosur nga mosbesimi i popullit të tij. Not only did they distrust him, but they were accusing him of unfaithfulness. Jo vetëm që nuk e besonin atë, por po e akuzonin për jo besnikëri.
And that is why he speaks through Malachi and says the following. Dhe jap se ai flet përmes Malakis dhe thotë kështu: I, the Lord, do not change, but you must, if you want to really be blessed by me. Unë, Zoti nuk ndryshoj, por ju duhet të ndryshoni, nëse dëshironi vërtet të bekoheni nga unë. Change your heart. Ndryshoni zemrën tuaj. Do something to prove that you trust in the Lord your God. Bëni diçka për të provuar se ju besoni në Zotin, Perëndin tuaj. Step out in faith, Esi në besim, so that you may be blessed in the long run, që të mund të jeni të bekuar në të ardhmen, because that is God's desire for you. sepse kjo është dëshira e Perëndis për ju. God is saying, don't be greedy with what I have given you, Perëndia po thotë, mos u bëni lakmitar me ato që ju kam dhënë, because that kind of attitude does not honor me. sepse kjo lloj sjellje nuk më nderon. Instead of stealing the money that belongs to God, Në vend që të vidhni paratë që i përkasin Perëndis, trust in Him and see what happens. besoni tek ai dhe shikoni se çfarë ndodh. God is completely trustworthy. Perëndia është krejtësisht i besuar. God is entirely faithful. Perëndia është plotësisht besnik. He is the keeper of His promises. Ai është mbajtësi i premtimeve të tij. He is the keeper of His side of the agreement, Ai është mbajtësi i pjesës së tij të marrëveshjes, because He is a changeless God. sepse ai është një Perëndi i pandryshueshëm. It is my prayer that you will begin to change your heart. Është lutja ime që ju të filloni të ndryshoni zemrën tuaj. And then write to us and tell us. Dhe pastaj na shkruani dhe na tregoni. Until next time, I wish you God's richest blessing. Deri herën e ardhshme, ju uroj gjithë bekimet e Perëndisë. Të dashur miq, shumë njerëz mendojnë se dhënia e të dhjetës ishte vetëm për Izraelin dhe vetëm për ligjin e Mojsiut, ai nuk i takonte njerëzimit sot. Por në Bibël shohim se parimi i dhënies së të dhjetës është i vlefshëm edhe për epokën e dhjatës së re. Ndryshimi është se në kohën e ligjit Mojsiut, njerëzit ishin urdhëruar me ligj që ta jepnin të dhjetën, ndërsa në kohën tonë jemi të frymëzuar ta bëjmë këtë për shkak të ndikimit të Perëndis në jetën tonë. Kjo është një nga mënyrat për ta nderuar atin tonë dhe për t'ju bindur urdhërimit të tij, që do të na sjellë veçse bekime dhe begati. Në programin tonë të rësarshme në serinë e mesazheve 10 urdhërimet, do të ndalemi në urdhërimin e 9 të Perëndis, që flet për mosdhënien e dëshmisë së rreme kundër të afërmit. Shumë njerëz edhe pse e dinë se është një veprim shumë i keq që dëshmosh kundër shokut, mikut apo dikujt tjetër, përsëri vazhdojnë ta praktikojnë këtë gjatë jetës së tyre. Por shpesh për shkak të dëshmive të rreme, njerëz pafajshëm mund të përfundojnë në burg ose dhe të vriten. Mbas këtij urdhërimi, ka më tepër, diçka që ka të bëjë me të vërtetën e Perëndis dhe për ata që e quajnë veten bijtë së vërtetës. Por cila është kjo e vërtetë? Mos harroni të na ndiqni në programin tonë të rësarshëm me Dr. Jusef, do të flas gjatë për këtë gjë. E si gjithmonë në fund të kujtoj se ne më presim letra dhe email-et tuaja në adresë të programit ton. Radio 7, Kutia Postare 2914 Tiranë, ose me email në adresën info@radiovis7.net. Po kështu mund të kërkoni dhe një kopje të librave të Dr. Jusef, Gjetja e gëzimit që ke dashur gjithnjë dhe 7 hapat. Me shumë kënaqësi ne do të dërgonim një kopje. Deri herën e ardhshme bashkë, miru dëgjofshim.